ci shumë të mi. E ati e mos ri vetë, rrimë së pashku net për net. Shumë të shoqen ti mirë prest, nuk ja që koqen dhe i mëngjes. Shumë të mi, unë shumë i du, e ata më shumë e doj. Nuk ka që që ne në ndonë, gjithë ta gjyra të pashki për. Shumë të mi, unë shumë i du, e ata më shumë e doj. Nuk ka që që ne në ndonë, gjithë ta gjyra të pashki për. Jemi kthyer në studion Msafirin person. Msafirin person kemi deputetin e LDK-s Valentina Vunjagun. Po ndjen një problem ose si ndodhi këtë ditë në komision. Më ndrua Valentini se erdhën në emision. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. A çka ndodhi ditën komision? Po më që reagove si gru, si nonë, secili prej nesh jemi të bitë dikujna, secili prej nesh kemi gras punë në institucione publike, një pjesë jona, kemi motra. Çka ndodhi? Po kthena te polemika pikërisht ajo ku masuari bashkëshorti ajmë dhe shumë rreth tjerë. Tham, balafasohemi si situata dhe pat një mbështetje, si gruja ndaj gruas. Për skuta, vështetim për skuta dhe u ktheve kozash, për çka ndodhi, çu shert puna deri tëse. Këta ajo dje u bo virale çaj pjesa, kur i thu, çu ni gratë ju ja merr me gratë ju ja, çka ndodhi? Më thon drejtë. Çu shert deri te kjo pjesë. Më thon drejtë më pak më ard keq që thash çu ni gratë juve, po nëse e keni pa injizimin apo mbledhjen e komisionit, e kam lut 2-3 herë kam thon të lutem, ndalo se me ty s'kam kur gjë. E kam lut 2-3 herë të lutem, ndalo. Edhe të rreqi fjallën, nuk e të rreqi, edhe për këtë arsye, normalisht që ja ktheva me këtë fjallën kështu një gratë e juve, ka pjeshkojnë skutav. Kështu që edhe një mgru dikona, jam nane dikona, jam fmi dikujt, edhe nuk e kom prit mas pakti prej Zotit Hyseni, se më thonë drejten kom pas relacione shumë të mira, si kolegë në parlament, por aje ka arsye në vetë, ashtë ku te di une, unë po presë dhe po e sfidoj me dalë me kërku falje publikisht, sepse më ka fyë jashtë zakonisht shumë, pa asë gjë që këm pas personalisht me të pas me autoritetin e konkurencët. Autoriteti konkurencës i raporton Komisionit për Ekonomi, Tregti dhe Industri. Dhe unë asë gjë ma shumë, asë ma pak së këmbo, sa që këm kry punën tem, sa ata ishin me raportu në Komisionin për Ekonomi. Dhe gjatë viti 2022-2023 ka ndodhë të probleme në autoritet. Dhe unë fokusova të qëto problemet, të qëto pytjet të cilat i bëna kryetarës, dhe a i Zotë Hyseni reagoj krejt pa prit, krejt pa lidhje, dhe e tërgoj thjesht edukatën e vetë, se këtë mendësi dhe këtë pa edukat në kuvend në ka sjellë dhe vizjave të vendosje, edhe në kohën kur ka qenë opozit, edhe në kohën kur është në pozit, e kanë të njëjtin mentalitet, të njëjtën edukat, dhe tek e fundja se cilje ka edukatën për veti, dhe e të shëgon prej... Shka ndodhë në komision, pëser puna deri këtë ato kacafive për agencioni konkurencës? Cëllar Gjeneza, kretë, e kështë një pjesë e komisionit për industri, shka ndodhë që erë puna deri të... Komisionit, dhe më thëmë, bordi është i votum prej Kuvendit Republikës Kosovës, dhe ata erdhen me raportu të ne. Dhe në agencionin, autoritetit të konkurencës, ju e patë që une ju drejtova kryetarës të komisionit në e-mail, kështë e emrin Harova, se qëfar përshve primtarie bënë komision, ju nuk diti mu përgjigjë, dhe kështu me të pare në miritaj. Edhe atje në atë autoritet ka ndollë dhërrahje mes këti drejtorit aktual i akuzuari Selajdin Beqa dhe Nishem Seden Elezi. Jo në rrahë fizikisht. Dhe drejtori... Jo, thashe të tërma ko po fote për të. Jo, kjo është këmë dëgjë. Nuk është thashe tha, me gjitha to që i këmë folë, më baj përgjësi për si cilën fjallë, si cilën pytje, dhe krej që ka këmë thonë në komision, më baj përgjësi dhe i kam të argumentuara. Është trusi dhe tyre sot i drejtorit? Jo, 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 është drejtor. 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 Aj, kur është ra, ka qenë ushtrus dhe ditën që është ro me Shemsedin Elezin, i punojnë së mranda, nuk i di sakt më të drejten, i punojnë së mranda, i në ro me grushta, dhe aji se Lajdin Beqa ka 7-8 padi dhe një aktakuc, dhe ligji për shërbys civil e thot kjartë, ata të cilët kanë aktakuc duhet me pëzullu pozitën, e kjo lere që s'ka qenë pozit, po o emnu pozitën e drejtorit, pasi që ka aktakuc, realisht. Tash personin e fjallë i akuzuar erdhë me raportu në Komisionin për Ekonomi. Dhe nuk di a ka fyrje matë modhe që një akuzuar vjen dhe raporton aty. E para ishte ajo. E dyta,
Unë kom pytë krej qka, thjesht kom pas informacione se qka ka zhvillohet në autoritetin e konkurencave. Në pytjet e mija kanë qenë, se qysh është emru se Lajdim Beqa drejtor si akuzuar, dhe a e ke marrë mendimin e antareve të bordit, dhe a e kanë dhënë miratimin antareve të bordit për me emru se Lajdim Beqen drejtor. Dhe e pa që njëra prej antareve nuk ja djemrin për fjallë derit, nuk ja djemrin, tha që jo, kryetarja komisionit e ka emru vetë drejtor këtë se Lajdim Beqen dhe na veç kër e kena pa drejtor. Dhe më thonë, njëm 5 antarë dhe nuk jënë marrë vesh për një drejtor mu emnu dhe kryetarja në kongë veti ka bo. Kryetarja e komisionit Neimja me Selajdin Beqen abuzojnë me punojnë si aty mranda, terrorizohën njerëzit aty që punojnë, dhe më thonë, terrorizohën, që të regoj, a nuk është kjo terrorizim, a nuk është kjo terrorizim me vendosë kamera në gjdo cep të autoritetit, pa e ditë stofi dhe punojnë si të mranda. Kjo është shkelje. Kjo është shkelje, vëzhgjem i pa autorizuar është. E para, e dyta, unë e kërkova vendimin, a e ke marrë miratimin e bordit për vendosjen e kamerave. E kërkova vendimin dhe vendimi është, kamerat jënë vendosën 10-or, vendimin që ku e kam, do më thonë, vendimi është me 22.3.2024, jënë vendosë kamerat. Me 22.3.2024, e kanë zirë vendimin për vendosjen e kamerave. Kujnë vendosë kamera në agencionin? Në se cilin cep të agencionin, se cilin zyre. Unë kom informacion që edhe në banjo ka kamera. Kom informacion që aty përdurën po. Kom informacion që aty ka dhe këse përgjus në dërtavolina aty në duhe. Do më thonë zyrtarët aty njën të pasigurt dhe thjesht të terrorizohen, abuzohen, nuk mundën me kry punën e vetë. E para kjo. E dyta, në atë agencion, me që ka pas roje, mas rojeve e ndu kamerat, me arsytimin që me qenë ma të vëzhgum, se bëbon ekcese, mes punojnë, se dhe ku të divëne, dhe nuk është e Mustafi. E dyta është që në agencion jënë byllë inspektore zyrtare, një punojnë se mranda aty, me dializ, edhe 2-3 inspektora, se disa vetë kanë qenë mranda, jënë byllë mranda, nuk i kanë leju me dojnë jashtë, me arsytimin se përrjedhin informacionet, dhe me thotë. Me arsytimin që punojnë si të mranda, jënë byllë mranda, ta është tregoj, jënë byllë mranda, zyre, me qelës, edhe i kanë nëllë mranda zyrtarët, edhe njëra, një punojnë se ka qenë e smutë prej dializës. Ka gjak derdhë aty, dhe ka nejt e mbyllë në mranda. Dhe kreq ka unë, këm kërku, thjesht me parandalu, mës me ndodhë dhe ma e keqe. Deklaratat të cilat... Dimoni përzimbi këto deklaratat të fatit. Po, absolutisht, për të gjitha. Sa orë e mbyllë mranda këta zyrtarë? Nuk e di, bashkë sa orë, se nuk të mujme thonë nishka shka se di, po që e mbyllë mranda. Edhe që ka gjak derdhë, ajo punojnë se, e cila ka qenë në dializ, e di sakt. Po sa orë kanë qëndru për fjallë derit, s'pe di. Se nuk e kom pyth bashkë kohën se sa kanë qëndru mranda, po kanë qenë, i kanë byllë mranda me arsytimin për rrjedhje të informacionit. Ndërsa, kryetarja, bashkë me Selajdin Beqen, i dërgon hetus të inspektorët në për kompani, dhe ma ndej i terrorizone, i heton kompanit e ku të diun i shantazhone, dhe ma ndej i thirë prënorët e kompanive në takem, dhe e mirët vesh dhe ujdisën për marveshje. Edhe këto e di sigurt. Kjo është akuzeron. Po, mirë dele, të metojnë mu, le të metojnë mu, dhe unë e baj përgjësi për gjitha fjallet që bërë. Edhe pithrasim, përshkojnë për shantazhojnë e pithrasim. Po, dhe mandej, kryetarja i thratë personalisht dhe mirë të vesh me kompani. Ka e marë e gjithë këtë fuqie dhe gjithë përkraje personat. E tash që tash përkraje. Kjo ne ime, vështja di emrin zjarua, ne ime Binaku Isufi, emrin e ka. Kjo kishtë qenë në vitin 2021, kishtë qenë antare e PDK-s. Dhe kishtë bo fushat për PDK-n që ku e kam, fushatën që direkt PDK prezenton kandidatët për deputet në Prizren. Do më thonë, Partia Demokratike prezenton kandidatët për deputet të PDK-s. Tani, 2021-ën është kjo, është një kamerat me fokusu, se të lapozita e zojës. Kjo është antare kryesis, a zhqka është, do më thonë, PDK. Edhe, tashpa, pëse adi pozitën, së më thonë shase di. Tjetra. Mrena agencionit, cëla është pozitë? Ne ime, Binaku Isufi, ka shpërndo fotografin e nënkryetarit kuvendit, Zotit Hemver Hoxhaj. Vitin 2021. Mandej, në vitin 2000... Do me thonë, këta s'ko ka një njërës qeveris, pra. Në vitin, jo, ta shtregoj. Në 2021 ka bo fushat për PDK-n. Kërës gjithë antare bordit, është bo militante e vetëvendosjes. Edhe këto të tregoj, fotografien. Qa?
fotografia tjetër, drejtori, Naimja edhe Selajdim Beqa fotografi. Me Gjelal? Dhe më thëmë, po me Gjelal Sveshlen. Edhe në qovë se autoriteti... Me një ministrë se kini fotografisë do të qëtë në partijë. Jo, sështë nështu, jo, ishë militante e vëvës tashpë. Edhe Selajdim Beqa, ishë shok i mirë i dritonë Jusenit me Qirago, i dritonë Jusenit dje në Kuban, në komision, unë mora informacionin, sa ata du ishin shok, edhe normalisht që shok i shokin e mbronë. Dhe për këtë arsye ka reagu Dritoni Hysenit, gjatë që mas pak ti e prita reagimin për Dritoni Hysenit. Po kure mora sot informacionin, ata ishin shok të dytë. Dhe në qovë se autoriteti i konkurencës është qut institucion i pavarur, për qëpar pavarësie bët fjallë kur bërren tankon dhe bën foto me njerës të pushtetit. Dhe në këtë agencion, me emra së mbimojnë men, më thonë drejtë në mënova mi shkru emrat, po së pëdi a i kom krejt, dhe më thonë Blerina Veseli, tash është e mru asistente e Neimës. Ndërsa, Eleonora Ujkani, asistente, ka qenë e Neimës, kryetarës, dhe pa asë një kërkors, pa asë një procedur prej asistente, se ka qenë konkursi për asistent, e ka marë në punë Leonora Ujkani. Dhe pa asë një procedur, është avancu në koeficientin 7 ose 6, so e ka një inspektorët, u avancu inspektore, pa konkurs asë të mbrenqëm, edhe asë të jashtëm. Do me thonë, Neimja e ka marën Leonora Ujkonin asistentet vetën, prej asistentes e ka avancu inspektore, asë pa konkurs në branshëm dhe asë të jashtëm, dhe ndërsa Blerina Veseli ka qenë në pritje për asistente, kur u pranu kjo Leonora, kjo Blerina ka qenë pritje, këtove që ka thirë hajde fillo punën. Do me thonë, dy pozita jënë pa asë një respektim të procedura vlegjore dhe e para. E dyta, jo e këtë atë, sove që kjo, kalo, Emrosh Ujkani, është burri i Leonora Ujkanit. Asistentën që e ka pas, që e ka avancu inspektore, është Leonora Ujkani. Ndërsa burri saj është Emrosh Ujkani, e cila kryetarja komisionit, dje në komision, është deklaru që e ka marë si ekspert të jashtëm, e ka marë udhime jashtë vendit, ka pagu hotel dhe bileta, dhe tha as kafe s'ka pi. Vilone pyta, a i keni dhonë buk njerit me hongër, kur e marrë një buk me hongër. Jo, e ka marrë në shokin, apo do me thonë e ka marrë burin e Leonora Ujkanit. Dhe kjo Neimja, kjo foto me këtë, kjo Neimja, kjo foto me këtë që të po du mi argumentu, se ma ndaj kja që me folë pa argument, o shoqe e ngusht me këtë, qëre, e Leonora Zeneli Ujkani, uri me shoqe pozita e re kryetare e agjensionit konkurencës. A për shepne? Do me thonë, edhe qitë njëjtën e ka marë asistente, e ka avancu inspektore pa asë një kriter. Dhe burin e kësaj e ka marë ekspert të jashtëm të autoritetit. Dhe me taksat të qytetarëve ton e ka marë në udhime jashtë vendit. Dhe qka i thonjë kësaj pune? A ka fakte, se përmenë shumë... Po, mirë dhe, unë e përkërkoj... Tha që mojë përësi për gjitha, po... Po, unë edhe dje, edhe sot të publikisht, edhe në seancë, ko me kërku që të bëhet një hetim, i mirë fillt në këtë agencion... E ka vjenë vëqia e gjithë në njëzë në agencion e konkurencë... Nuk e di të lidhë me pushtetin, por për te i kësaj, se po ikin temat, unë kom ju drejtu me një shkresë, kom bogati shkresën, Këshillit Shërbysve Civil për monitorim të ligjit për Shërbys Civil. Dhe ku me kërku, kom i marrë 6 në shkrimet të deputetve, shkresën e kom gati, njësa kom e shkrimi marrë 6 në shkrimet të deputetve, dhe kom ju drejtu Këshillit për monitorimin e ligjit për Shërbys Civil, se sa o respektu. Dhe këtu do të delë që edhe drejtori, do me thonë, është emnu, me thjesht me dalavera, sepse një shok i veti kisha apliku për me bo pozita tre kandidat që duhet me qene njën i muzgjet, e kishti njën i me apliku, dhe mande grune ti prape ka marrë në pun, edhe Leonorën që ka avancu, edhe atë tjetërën Blerinën që ka pranu në pun, do me thonë, këto jënë pun të shtetit Republikës Kosovës, të organeve tona që këshili duhet me shku dhe me monitoru. Ju tha që njësë për shtetit, pa këta e pas në rafit milider tirë. Jo, veç pak. Fotografi me PDK kështë e 2021. Prej 2021, kër u shkuan të arebordit,
ka fotografi veç me televizis vetvendosje. Dhe, për te kësaj, në azencion për bronë, qeveria? Po, po, qeveria, sigurisht. Sigurisht e qeveria, dhe për te kësaj, që, shikoje, se Lajtim Beqa, do me thonë ka reklamu dishka një farë libre, Emrosh Ujkoni. Se Lajtim Beqa është shok me Emrosh Ujkoni. Drejtori, do me thonë, është shok me ekspertin i jashtëm. Edhe kjo ne imja është shoqe me grune këti Ujkonit. Do me thonë, aty është bo një zingjirë dhe thjeshtë jënë kapënër me dveti dhe po shantazhojnë bizneset, po abuzohet me stafin dhe ka keqë përdorime. Dhe a e din edhe i din tjetër. Gjithë shka që ka blenë, ajo aty, blenë me patender. Do me thonë, pa respektu ligjën e prokurimit. Qoftë lule, deri 100 euro ka drejta e me ble aty. Do me thonë edhe tepia dhe akomodime aty, ka ble gjithë shka patender. Se këto e ka auditori jashtëm e ka gjithë si shkelje. Që ka pas, do me thonë, shpenzime në autoritetin e konkurencës, pa e respektu ligjën e prokurimit. Edhe kjo është aty. Anën tjetër, në këtë autoritet, ka shkelje për gjdo ditë, sepse shantazhojnë kompanitë, dhe kjo... Atë ka fakte për shantazhojnë kompanitë, se të e shumë inspektor të i terrorizojnë, mandej du të me shku me bo dilë aty, është akuzeron deputetit. Për këtë arsye, ne i kemi organet tona, kemi prokurorin, i kena gjyqtarët, i kena shtetin, dhe unë pëftoj publikisht me shku dhe me i hetu. Sepse krejtë këto që ka i kom folë, janë sigurisht të vërteta dhe kam informacione e shtesë. So, është akuzeron, mi thonë, dikujnë apisë që në inspektorët në shantazhu kompanitë e po bëndilën ta. Po, kam argumente për ta, po s'po duhune se si jem prokurore. Ki argumente? Po, po duhet me shku prokurori. Nësë shkon prokurori? Dhe, akta akuza e cilën e ka kë Selajdin Beqa, do me thonë duhet më pëzullu pozita, vend në punës kosh, duhet më pëzullu pozita. Prokuroria e ka dërgu letrën agencionit dhe bordin në këtë rast, dhe ne imës edhe ati se Lajtim Beqës, dhe ata nuk e kanë shpërndoa me antarë të tjerë, sepse tre antarë, një antarë aty tha që nuk është marë mendimi unë, dhe pikështë e antarëja tha që nuk e ka vendimin, apo nuk është e njoftum që është dashtë më u pëzullu se Lajtim Beqa për editorit. Sot, në u kështë drejtu me një email me shkrem, kështë se Lajtim Beqa dhe ishë viktimizu, sepse të njëjtën mendësi e kanë këtat vetëvendosjes, duke u viktimizu, mendojnë që po arrinë kë, kur gjës duhet asë mu viktimizu, asë mu në orësitu njëve si komision, po kë vesh duhet me respektu ligjin për shërbjus civil, me pezullu pozitën e drejtorit. Ka që është, vesh respektu i ligjit, i kemi ligjit të cila duhet me i respektu. Dhe krej që ka unë këm kërku dje në komision, këm kërku drejtësi, këmë kërku me parandalu një të keqe që mundët me ndodhë në atë autoritet, kur kanë qenë gjendje me mbyllë një punojnëse me dializë, me arsytime se pokarë rjedhe të informacioneve, që ka pritet në të ardhme në aty, ku unë presë edhe matë keqen, sepse aty njerëzit abuzohen nga Selajtim Beqa, nga kryetarja e komisioni dhe antarët të tjerë të bordit, njën të kërcnumë dhe njën të fymë. Dhe kom informata që në azencionin konkurencës kanë shti kamera, edhe në banjë, përveç që tesë qërpëshel edhe një punëtore, e cila është një dializë, kom informata tha që ka kamera edhe në banjë. Po ka kamera, se tani mu e kam vendimin për kamera, shqipe. Po për në banjë. Po tash, unë e kam informacion që edhe në banjë ka kamera. Unë kam informacion që nër tavolina në vendosën për gjusë atë. Kam informacion. Burka, disë ka me lisë. Kjo është vërshkemi me përgju. Ka autorizuar. Po, me përgju dikam, pa urdhën të prokurorisë. Për këtë arsye... Oshtë krim, Hamburg. Për këtë arsye, po kërkojnë nga organet kompetente të mirën me këtë autoritet. Në qofë se thirës e autoritetit du me qenë i pambarur nga politika, i pambarur nga deputatë dhe du të me kry punën e vendarëshëm, në këtë formë dhe në këtë mirë nuk mundet me kry punën e vendarëshëm. Emrosh Ujkoni, se haroa me thonë, Emrosh Ujkoni është kryetar i këshillit të investitorve evropian. Dhe krejt bizneset e Kosovës bojnë pjesë në gjithë këshill. Edhe këtë është autoriteti i kontrolon që ta bizneset. Dhe kjo Emrosh Ujkoni është ekspert i jashtëm. Që e dhe me thonë kjo? Në qovë se kjo është, dhe me thonë, antar i këshillit të për investitorve evropian, krejt bizneset bojnë pjesë aty. Si kur ti me qenë biznes, edhe tash kur shkërën aty, jeni me një kompania, apo me një forum, do me thonë të bizneseve. Organizat. Organizat, për që vishka për dhjën shapithojnë. Edhe... Shefi është ekspert i jashtëm i agencionit konkurencës. A nuk është kjo konflikt interesja? Nuk më dhonë përgjigjën. Po nuk më në pronë, me nëjë që është konflikt interesja. Valentin, po në shkojnë shumë shpejt minutat, po du më nëllë,
Më qini pjesë e Komisionit për Industri, e tregti, që ka pëndodhë me AKP-n? E përmena së është në privatizimit, që ka pëndodhë së në AKP-n? Dëgjom, AKP-n... Ashtu vazhdu privatizimi? Po, ndëgjom... Ose ka qenë premtim kryesor, ndalimi privatizimit? Premtimi kryesor i qeverisë Kurti ka qenë mbyllja e AKP-s dhe themelimi fondit Sovran. Sovran. Dhe fondit Sovran tani është ka përfundu në gjykatën kushtetuse dhe ande nuk kemi përgjigje nga gjykata kushtetuse dhe AKP-ja me këtë qeveri e ka valjen e 65 të shitjeve, ta shpritët valja tjetër me dollë, dhe më thonë këta kanë vazhdu edhe tutje me shitje të aseteve, e kam propozu dhe më thonë valjen e shitjeve, e kemi valjen e 65 me qeverin Kurti, dhe absolutisht nuk është të umbyllë AKP-ja, është duke funksionu AKP-ja, dhe premtimi kryesori kësaj qeverie, si kur premtime tjera, janë të paralizushme, po veç fjallë koti, veç populizma dhe veç mashtrem dhe i qytetarve. Ta është pomenojmë fundqërshorit, apo në shtator, po dilke valja tjetër e shitjeve të aseteve të AKP-s. Dhe kjo është qeveria Kurti, e cila ka mashtru qytetarët edhe me themelimin e fondit Sovran, dhe kam pru një farë ligje aty që e kanë di që i këthen mrapa gjykata kushtetuse, sepse normalisht që ka shkelje, dhe nuk realizohet premtimi i tyne, si kurse edhe shumë premtimi e tjera të cilat i kanë mashtru qytetarët për me marë mbi 50% të votës elektorale dhe rezultati është zero. Ke pas një reagim, ka si nëzitësit në për gjitha media, atë pëtashtë se kodë opozita fletë për ushtruz dhe tyre, se gjitha ndeni për sancione, për ministri ka ushtruz dhe tyre. Që ka pëndu, cëla është të vërtet? E vi takon një komisioni që keni akses pak ma të qëtë, edhe keni i mbikëshoni, thirë një për apërtime, që ka pëndu me ushtruzit dhe tyre? Shnitën e ministrive dhe agjensioneve ka ushtruz dhe tyre. Sepse konkurset nuk për i hapin konkurset e mbrenqme, se po që kër i hapin konkurset e mbrenqme, mrenda nuk për aplikon dikush që për i përshtatët këtyne. Mandej për e bin dikon për e vendosin ushtruz dhe tyre dhe për i lojnë që ashtu. Gjithë qeveria funksionon me ushtruz dhe tyre. Vetë Kurti është ushtruz dhe tyre i Kryeministrit të Republikës Kosovës. Po vetë është 51% e kam votu, po pelun rolin si ushtruz dhe tyre. Po menon që është në pozit. Asë njerë nuk është të folë për tardhme. Po jemi dhe? Jemi. Unë për thëmë këta. Po Zoti Kurti është ushtruz dhe tyre. Prej të pari dhe të i përë. Edhe i ka marë 51%. Po i le ti merë edhe ma shumë përçindje, po i ka marë se na ishte njerë. Po zdo ti merë mo. Pastini për qëtë votë. Edhe këto e kam votu qytetarët e Republikës Kosovës, për e kam votu edhe kuvendi qeverin e Zotit Kurti. Por Zotit Kurti është ushtruz dhe tyre se pomenon që është në pozit, dhe asë njerë s'fol për tardhëm, për gjithë fol për qeverit e kalume, për 20 vjeqarin e kalume, si pas tyne dhe kur gjithë skena të arrit. Se shkarkut kitë ushtruz dhe tyre? Se sile dhe kë, po ashtë ushtruz dhe tyre, s'po bon kur gjithë për tardhëm, pi bon krejto të qijat, pse nuk se pranu të ofertën e PDK-së ose kërkesën, solidaritetin e PDK-së që opozitë më përbashkë me shpërndohë këvendë. Dëgjëm, qëka kështë ndryshu 4 mujë para apo 4 mujë mbrapa me shpallë zgjerit? 4 mujë, shumë për njërë që bomë i zdo. Qëka ka bo për 3 vjetë e gjysë, për 4 vjetë, qëka ka bo? 3 vjetë e gjysë, qëka ka bo edhe 4 mujë nëse janë ma tepër, qëka ka me arrit, apo qëka ka me bo ma keqë, se sa që i ka bo Kosovët. Shëndetësia është degradim, arsimi është mjerem, ekonomia është për tokë, importi me Serbin është në rritje. Raportet malatë të ndërkomtar i ka të acarume. Sankcione nga bëja. A nuk jënë krejtë të se këto tema, argumenti mi aftu shumë me shpërndo. Lidhja demokratike. Me tarë mundësia dhe me supi shpje. Lidhja demokratike e Kosovës, unë mendoj që e përgëzoj Zotin Abdigjiku, ka funksionu dhe ka thjesht, është ka bën politik jashtëzakonisht meqëm. Sepse nuk ja kanë dhonë rastin Zotit Kurti me u viktimizu. Sepse qeveri Kurti një është viktimizu dhe si viktim e votu në qytetarët. Dhe qka tani, mja dhënë rastin prapë mu viktimizu dhe a i me dojnë me thëmë për 4 mujë pata me bo Kosovën mrekulli. Ja, për e dinë që për 4 mujë për 4 mujë është me bo shumë kesh. Për e dinë te, për qytetarët. Dhe stratë e dinë që për 4 mujë është me bo kesh, për 4 mujë është me bo mirë. Unë mendoj që Zoti Kurti e ka mashu njëherë qytetarët. Dhe njëherë na ishte 14 Kurti 2021-ës, nuk do të përsëritet më. Unë i losë gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, të cilët e kam besu dhe e kam votu Zotin Kurti, mos ti mashtron edhe njëherë, sepse rezultati kësa i qeverije është zero. Për që ata për thomë, që është e qëtë në shpëmi në zirëtuar, Romej, dhe për du më nëllë të që është tja e borteve, ju një pjesë e këti komisioni, që është po funksionën sot punësimi ose zgjedhja antarëve të borteve?
Zgjedhja anëtarëve të bordit... Se edhi s'ke pas, këza shumë kritikë, atë i ke pjesë. Në Parlamentin e Republikës Kosovës, të gjitha bordet zgjidhen mes PDK-s dhe Levizis dhe dëndosje. Por ka fillu kjo? Prej fillimit. Gjithmon anëtarët e bordit, që zgjidhen, janë pjesë e PDK-s në maherët, tani të vëvës dhe bohën bashkë dhe i zgjedhin. Gjithë antarët dhe gjithë bordët që janë... Shka nëse kanë kalu dhe këta vetë vendosje si kur ata të azimësion të konkurencës? Gjithë antarët e bordëve që janë zgjedhin në Parlamentin e Republikës Kosovës janë ja PDK, ja vëvë, ja është Qika Halës, ja është Djali Dajës, ja është Kunata, ja Kunati... Si kanë koalicion dhe në zgjedhin? Dhe po, në koalicion në zgjedhje të pas përmënën atash. O po tash, se nëse ti zgjedh antarët e bordit, Osmani ka qenë zgjedhje me Enver Albin Kurtin. Jo tash, tash më sepërzi. Jo Osmani. Jo Osmani. PDK-ja kur mi thon keni bë koalicion. Jo Osmani si personalitet dhe PDK-ja janë të kundërt. Sepse Vjosa Osmani ka qenë pjesë e lidhjes demokratike të Kosovës. Dhe lidhja demokratike e Kosovës e ka siguru korumin sallë, se nuk e ka votu Vjosa Osmani, po nuk ka dosh me shku veni në zgjedhje edhe njerë për zgjedhje në presidentet. Dhe unë menoj që ne si lidhje demokratike kemi vepru jarë zakonisht mirë, sepse jemi parti institucionale. Por, sa i përket PDK-s dhe Levizis... Edhe ta mund me thoni nga parti institucionale, është të fërmu se... Me thonë, po, saja nuk e di. Më mundën me thonë, po, saja nuk e di, sepse prej fillimit, PDK dhe Levizia vetëvendosje i kanë votu bordët, do më thonë, ja kanë qenë njështë të PDK-s, ja njështë të VV-s. Dhe të LDK-s nuk ka pas rëndë, sepse gjithë partit politike aty bëhën bashkë kundër lidhjes demokratike të Kosovës. Gjithmonë. Dhe tani, sa i përket koalicionit në të ardhmen, unë mendoj që atave që kanë punën e kryme, dhe në të ardhmen kanë me pas koalicion, sepse ashtu janë një bromë. Themelust e PDK-s janë në krye televizis dhe vendosje. Edhe kjo nuk është lajmë për qytetarët e Republikës Kosovës. Po të ke fundja, ata bëjmë politikën vetë, dhe lidhja demokratike e bëjmë politikën vetë, dhe ne kemi zgjedhë këtë rrugë. Dhe vendosja po thotë që në faktë, krejtë të kështë një gratës që pëlluhet mes tyne, mes LDK-s dhe PDK-s, së ata i kanë pasë 2-3 koalicione bashkë, i kanë votuar shtimtasin për president. Mirë, ani mirë dhe që ka bolë mirë që ma bërë e qëpytje. Koalicioni është PDK. Bolë mirë që ma bërë e qëpytje. Ta pëdojnë me bëhë, ta si në asinionë, si marë me veti. A u votu në herë, apo a ka pasë në herë lidhja demokratike mbi 51% të votës në Parlamentin Republikës Kosovës. Dhe ju e dini që si cila qeveri duhet mi pasë spaku 61 vota. Dhe lidhja demokratike e Kosovës, asë një herë si ka pasë votat e mjaftushme për me qeveri vetë me vendin. O që tash nëse kështë argument të vetëvendosja, po thujnë që së mundit mi pasë ajere votat dhe zvetë. Aman, ju një përna akuzoni njëve që kemi bë koalicion. Nas kemi pas mundësive... Jo, ata, unë së përmojnë pozicion. Ata ju thonë që ju kini bë. Përna akuzojnë, okej, përna nuk i kemi pas votat e mjaftushme në parlament për me bë qeverin vetë. Këta i kanë bi 51% dhe prap po koketojnë me PDK-n. Analistat... Dhe këtu dalojmë, do me thonë. Në analistat përthojnë, që apishon në për këto televizionet kënjena, përthojnë që në faktë... Në fakt që LDK dhe PDK-ja po luftojnë për vendin e dytë, cilin për merë Albin Kurti për Miranë sy. Po që ka thojnë ata, nuk e di, lidhja demokratike e Kosovës është ngarë për vendin e parë, ka qenë, është ma e konsolidume se kur, asë njerës këna qenë ma të mobilizum, ma të konsolidum, dhe asë njerë nuk e rapaz, dhe me thonë, një qasje kashtë mirë kërshi votuzve, kërshi strukturave dhe kërshi gjitha tyre që i besojnë lidhjes demokratike të Kosovës. Tani së fundin Gjenevë kemë bitë të 100 antarë në takem në Gjenevë, dhe me thonë, dhe edhe në Kosovë gjitha ndej jemi duke u mobilizu, jemi të punu, gjitho ditë për takojmë struktura të anë, komunitetet të ndryshme, dhe gjitho ditë për hasëm në dëshprimin e madhë të qytetarve që është kriju nga qeveria. Sondajë i ma i mirë është... Të për dëkës qavën e kalume, thanë që jeni shumë largë, në sondajët e fundit, Bedri Hamza, me Albin Kurtin jënë, fyta-fyt ushtime përqindjit vogla, ju jini dikun të 13-14%, kështu po fënë? Jo, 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 nuk është dhe vërtet, sondajët ma të mira jënë, takimet me qytetarë, rritja LDK-s, kjo është sondajë, se unë pëjshon njerë që e kam votu, lëvizjeve të vendosje dhe po e malkojnë vetën që e kam votu. Dhe tani janë pjesë e strukturave të LDK-s në përdegjë në ndegjë. Kështu që nuk është e vërtet. Kush cëla është e vërteta? A e PDK-s që pëthojnë që njerës të dëshprum ju në këthy prap të PDK-ja,
apo narrativa e LDK-s? PDK-ja e bën politikën e vet dhe tani ne si LDK e kemi provuar njëherë. Dikush tjetër më qen kryetari i LDK-s dhe dikush tjetër më qen kandidat për kryeministër. Dhe gjithmonë thuhet mos e votoni kandidatin për kryeministër se vetët ky tjetri. Kështu që të njëjtën metodë që na e kanë përdorur, na ka vjedhur vetë ajo PDK-ja tash po e përdor vet. E besojm që kjo më nuk dhez në elektorat. Ne kemi kryetarin e Lidhjes Demokratike dhe kandidatin për kryeministër zotin Lumir Abdigjiku. Ndërsa këta e kanë kryetar diku tjetër dhe kandidat për kryeministër diku tjetër. Kto e ka provu LDK-ja. Ne realisht prej gabimeve tona kemi mësu, sepse për këtë arsye edhe që kemi pas gabime gjatë ecjes, edhe normalisht që jemi ra në përqindje të votuesit. Ju thatë zdallot. Tani më nuk do të krasoj Vjos Osmani me PDK-n. Po flitet, gjithani po thonë se i gjasat për mu kthy Vjos Osmani në LDK. Jënë të mdoja. Jo, si votus, unë iftoj gjitha ta që e kam besu listën Guxha apo Vjosa Osmanin, duhet marë në Lidhjen Demokratike të Kosovë. Dhe iftoj gjithë se cilin asë një repetyune nuk kam uko një pendum nëse këthejet në shtëpin e vetë në Lidhjen Demokratike të Kosovë. A do të aftoni Vjosa Osmanin dhe ashtë të vërtit që dhëtë? Ne, Vjosa Osmanin është presidente, duhet me lujtë rolin e vetë si presidente, duhet me respektu kushtetutën e Republikës Kosovës dhe aqë është puna e Vjosa Osmanit. A do të apranë në LDK? Është presidenti e Republikës Kosovë. Ju batire, thatë njerës që i kini votu Vjosa Osmanin. Njerës po pa tjetër. Gjithë ata që e kam vjosu, Vjosa Osmanin duhet me votu Lidhjen Demokratike të Kosovës, sepse kandidati me idejnë për kryeministër dhe për zhvillimin e këti vendi është zoti Lumir Abdigjiku. Vjosën, a do taftoni? Vjosa e letrim presidenti dhe leta respekton kushtetutën në Republikës Kosovës. E për listën Guxha, a kini... Ku është e listë? Unë veç ata njerë që kanë mjetë aty këtu po iftoj me orë votus të LDK-s, se nuk ka më listë. Asë ka pas asë njerë. Ka pas një grupacion njerëzish që i kanë marrë disa pozita atje në qeveri. Po po një grupacion, mirëdes kanë qenë shumë. Dyrit i aktiviste LDK-s. Jo, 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 veç pak, dëgja, dëgja. I një omë të tretë, Valentin. Unë edhe unë një. A po? Ka qenë një grupacion. Për qëfar parti e bëtë fjallë që del 0 presi 0-1? Qëfar parti e bëtë fjallë në basë sondazheve, sigur ju që pëthoni? Kanë qenë një grupacion të cilët kanë hyrë në listën e lëvizjes vetëvendosje. Dhe mu, mas shumë të tashmë vjen keq prej atyre që kanë hyrë në lëvizjes vetëvendosje. Mas shumë të vjen keq, se kanë me tas në tonat këtonë. Jo votu sigurisht që jo në këthy, unë shumë shpesh i takoj ata njerë që kanë votu, Albin Kurtin edhe në këtë ras bashkimin Vjosa Kurti, dhe thjesht kam pritë, kam pas shpresën e madhe nga kjo qeveri, dhe tani asë nuk mendojnë bile për jo në këthy votu së të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Gjithë ata të cilet e kanë votu Albin Kurtin, sidomos ata të cilet e kanë një zemrën edhe shpirë të vetë, Rrugëves duhet me votu Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe Lumir Abdigjikun për kryeministër. Sepse, dhe me thonë, besoj që jënë bindë më dhe ata që levizjave të vendosje dhe PDK jënë një, dhe do të jënë bashkë edhe në të ardhmen, se kanë qenë bashkë edhe në të kaluamen, por është e mjere moshkë për dikon që i thotë vetit Rrugëves edhe që i bashkohet levizjit të vendosje. Vjosa Osmanit, do një ka gërvalës. Jo ka bashku për pozitën e vetë, edhe ajo për pozitën e vetë, së është zamenës kryeministre, ministre e punëve të jashtme, edhe ministre shumë e sukseshme, se i kemi raportet e mira me gjithë aleatët të ndërkomtarë, dhe për këtë arsye jo ka bashku. Sepse, ato nëse e ju kanë bashku levizit dhe vendosje, dyat kanë mërë pozicion. A ja më hani kontributin, do një ka gërvalës, se Vjosa Osmanit të absolutisht nuk jam kundër asë njënës, por unë jam me LDK-n dhe iftoj të dyat me votu Lidhjen Demokratike të Kosovës. Kusht LDK-ja së në sondazhe? Me votu Lidhjen Demokratike të Kosovës. Kujni me sondazhe? Jo marë në kryet e LDK-n, sepse nuk ndodhë kjo më, por me si votu se me LDK-n... Edhe ato pifton, edhe Vjosën vëriket. Po, let vinë si votu se mirë se na votu. Po, s'pifton më këthim parti? Jo, jo, po s'kanë qysh më këthuja. E duhet me respektu kushtetutën e Republikës Kosovës se ka mandat për presidente. A zonja Gërvalla nuk e di ku e ka vënë. Valentin, po këthemi prapë se vi kombinoj pak të dhe politikat ditora, se politika nacional, po këthemi të qështet për çka dhe faktikisht dhëmë të usante. Cëla është janë e sot e punësimit në sektorin publik? Ju jeni pjesë e këti komisioni për industri dhe tretim? Po. Cëllë është standardi? Për shumë, s'ka me të partijës së është akuzu, edhe vazhdojnë së të cëllë akuzat, të është i ati. Tash me po akuzat, për bjesë sigur vështë pëse jëmë opozit, po flasë. Po unë ju siguroj që nuk ka mundësi me u punësu në sektorin publik dikush që e meriton në të aspektin edhe që se nje dikon për levizis vëtëvendosje. Me emra, me mbi emra, nuk e kom këtu me veti listën, fatke që se dita që pëm pytë për këtë pytje, por i kom me emra, me mbi emra, ju e keni po skandalin kek, do me thonë, antarët e komisionit, antarët vëvës, i punësoj shimë fmi të vetë. Dhe absolutisht konkurs publik nuk mundet me dalë dhe mu punësu një qytetar
i thjesht, apo një qytetar që e meriton dhe që i plëtson kriteret, në qovë se nuk është i ofërm i levizis vëtë vendosi, ja militant, ja dikush i familjes. Sepse këta kanorme ka uzat rrejshme, i kanë buhor parti tjera politike, të na do të da luftojmë korupcionin, korupcioni o kalulzon të këta. A ka fakte? Tëndera, një burimor, po, i opin, po, mës, 200... Së dojmë të tënderat, po po du më nëjnë të punësimit, që shënë së punësimit në dërmarit publike? Unë për thëmë që duhet me qenë dikush i lidhur me levizin vetë vendosje për me u punësu në sektorin publik. Nuk ka teori mu punësu në qofë se nuk e një dikant të levizis vetë vendosje. Ai deputet e ka punësu motrën, këtë tjetër motrën e ka bo inspektore të arsimit pa punu asni ditë përvoj punën arsim, ai tjetëri qikën e dojes, ai tjetëri vlohën, ai tjetëri kunatën, ku të diune, gjithë këta janë të ofërm të levizis vetë vendosje, apo po më nëjë militant të levizis vetë vendosje. Këtë ka shku punë Valentini, kini po, me emra? Po, sigurisht, po i ka me emra. Sigurisht që i ka me emra. Shumë prej tyne me emrat përbes nuk më kujtonë edhe pse PD, i di për afërsisht. Zoti Kurti një kohë thonë të në fushat që familjarë të jenë për shpe për... Po, e vërtej që ka thonë Zoti Kurti, po gjithë qka që ka thonë Zoti Kurti, ka mashtru qytetarë të Republikës Kosovës, se me ndëgju ato reciton fort mirë, e thur vargje shumë të mira, edhe absolutisht realiteti... Që ka pëndodhë me RTK-në? Masivis përmenim, për zhuto dikasteri, për zhuto zona që kanë bëjnë, me dhe me komisionimit, që ka pëndodhë me RTK-në? Me RTK-në? Po. Ne e kemi bojkotu RTK-në, nuk jemi të shku në emisione në RTK, sepse ju e dini që e kanë kapë lëvizja vëtë vendosje, drejtorin edhe bordin edhe gjithë që kanë RTK. Jo gazetartë, me nazmi. Jo gazetartë, jo, absolutisht, do respekt për se cilin gazetartë. Ashtë ferë të bojkotu gazetarë, nëse një pronarë, ka një pozicion të saktur. Absolutisht, do respekt për shdo gazetarë, por ata du të me qenë të vedishëm, sepse kapja edhe e medjave, dhe është e papranushme dhe kreç ka kena mund me bojkotur do më të RTK-n dhe mësë me shku më në emisionin në RTK. Falemderit Zoti që i kemi gjithë media tjera që po e përcjellin situatën me shumë interesim dhe shumë skandalet të kësaj qeveris po i kuptojmë edhe ne për mes medjave që i respektoj gjithë mediumet në Republikën tonë se po e krymë punën e vetë ndërshëm. Po e krymë punën e vetë ndërshëm. Po du më nëllë pak edhe të qështjet. Mas i folim për autoritetin e konkurencët dhe për të përdu me nëllë pak të qështë e inflacionit. Sa ndodhim inflacionit? Kumet këtë temë qështë e inflacionit? Ta mbyll? Jo, nuk mbyll. Absolutisht nuk është mbyll tema inflacionit. Sepse ju e diri që inflacionit është shumë i madhë, do më thonë në Republikën tonë, karshi vendeve fqinë dhe askush nuk mirët me këtë temë. Sepse gjithë mund kur ka naj temë që është bazike për jetën e qytetarve tonë, e bojnë një skandal tjetër që mu haruaj e pjesa tjetër dhe me u fokusu, do më thonë, qytetarët e një skandal të cilin këta përshdo të bojnë skandale këtu sështë temë, do më thonë, po më nëjë gjithë ministrit bojnë tendera një burimur, raportet me alatën të ndërkomtar të përtoke, do më thonë të acarume, realisht bordët i kanë kapë gjithë këta lëvizja vëtë vendosje bashkë me PDK-në, dhe nuk di që ka sështu u bom keqen këtë Republikën tonë, dhe kitë ka uzat e rejshme të cilat kjo karën, përset tani kanë qenë fjallë boshe. Që ka ndonë me komisioni u, si këtë i pa licencën, faktikisht licencën me negocim për Microsoftin? A është diskutu edhe qysh... Kur Lidhja Demokratike e Kosovës ka dosht me po këtë marveshje, gjithë levizja vëzendusi kanë thonë që po jep një sërve elektroserverin, e ki fjallin? Jo, po flasëm për Microsoftin. A, Microsoftin, po, do me thonë, na kanë reagu dhe këta tani e kanë bu një farë marveshje nërme të veti dhe absolutisht kërkur s'ka reagu rrët kësaj, asë në komision tonë, asë kërkon. Asë në komision tonë? Ja, absolutisht. Po në harëm të shvëllimit e fundit të asë që publikoj Buzhala adje, ka posë polinika, do me onë përgjimet ku u vërtetu farë forme që patëm një kontakt dritë për drejtë të shrefës grupit parlamentar të vizit në ndosje me Radio Qishin. E këmë dëgju, se unë si jam Albin Kurti me thonë e këmë dëgju, jo se këmë dëgju, jo më ndej e kam bo montaj, kështu unë pëtëm e këmë dëgju, për ke qardhja është, do me thonë, se si një gru është përdorë për me negocu me Radio Qishin, dhe normalisht që zonja kusari absolutisht s'ka pas mundësi me folë pa lejen e Albin Kurtit, dhe tash edhe pak në qovë se ka dhe diqka ma tepër, Albin Kurtit delet distancuot dhe prap dënë me ima shtu qytetarët dhe thotë se aja nuk është në levizion vetë vendosje dhe ka folë vetë me Radio Qishin pa lejen time se e ka për marë sytu dhe për me ima shtu prap qytetarët sepse e ka shumë dhunti këtë punë për me thjesht
populizmin dhe mashtrimin dhe qytetarëve. Valentin, VV-ja po thotë që kjo është një situatë fabrikume, si tendencë që opozita me mshef dështimin dhe frikën që nuk arritë dhe me shku në zgjedhje. Absolutisht, pse opozita nuk ka as dështim, as frikë për me shku në zgjedhje. Lidhja demokratike e Kosovës e thash, jena më të konsolidum se kur, për edhe nesër nëse bëhet zgjedhje. Po lidhja demokratike e Kosovës nuk ka dhënë mundësinë zotit Kurti mu viktimizu. Por kemi me shku në zgjedhje, le t'jep dërheqje, le thot kërkoj falje, qytetarët që i ka mashtru, jap dërheqje nga pozita e kryeministit sepse s'po di dhe s'po mundëm, dhe ne jemi të gatshëm nesër me një zgjedhje proces zgjedhor. Pa asnjë problem, por nuk e ka më mundësien më e u viktimizu, se lidhja demokratike e Kosovës nuk është bashkë, asnë PDK-ja po thotë, asnë PDK-ja po thotë, asnë PDK-ja po thotë, edhe PDK-ja po thotë që u friksu që jeni shumë kesë me sondaje, edhe beteja këtë në zgjedhje ka me qenë Bedri Hamza dhe Albin Kurti. Bedri Hamza, kandidat për kryeministër dhe vendos Memli Krasniqi. Po, unë e thash, po më përsi me përsërit. Jo, e tha tonë, pa ta pjuthojnë se the për dhe ndosa, edhe për dëkëja për dhëtë që tutët me shku në zjedhe si LDK. Unë e pjuthojnë që... Edhe gara, po thonë si pas tynë, të zjedhe është Albin Kurti Bedri Hamza. Jo, absolutisht e papranushme. Lidhja demokratike e Kosovës është të ugaru për vendin e parë. Dhe tjeni të sigur dhe i garantoj gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, edhe juve, që lidhja demokratike e Kosovës është në hapa të mirë dhe të sigur, është në rritje e sipër dhe ne garojmë për vendin e parë, sepse veç me lidhjen demokratike të Kosovës, do të ketë shtetë që e meritojnë qytetarët tonë. Valentin, për në fund krejtë, s'kemi ardhur atë të rritje minutat e fundit, si këni po acirimin e presidentës Osmani me zotin, me kryeministin Kurti, ka diska reale, apo është një... Një atësarimi cili po bot, nështëta për me unatralizu dështimin e Kosovën në Këshillin e Evropës. Dhe gjëmë. Një strategjie të dyrë. Ta Këshilli e Evropës normalisht që ka dole dhe kjo biseda, me Radojqiqin të ashti, po me nëjtë ashtë fokusohen krejt qytetarët atje dhe mediat edhe krejt të Radojqiqi, a harun që atërsimin... E shtrova pytin për këta dy. Por, këta dy... Sa është reale kjo atësarim? Nuk e di, po s'kom prit ma mirë. Të e një personalitetin e Zotit Kurti dhe personalitetin e zonjës Osmani, sigurisht që s'kom prit ma mirë. Gjithë mone kom prit se herët avon... Ta kanë mua atësarë ndër me drejtë. Për që është e kauzale filozofike e politika, apo për që është e të primatit kush pëprit? Nuk më i me fundë. Të i njofë personalitetet, dhe të i njofë si personalitetet. Të i njofë zotin Kurti. Tarë si personalitetet. Të i njofë zotin Kurti. Se ta është e... E kje mbron kauzën edhe filozofin të anë politike, por mundet me kona dhe për primatit kush është baba. Jo. Se s'ka nevoj baba, a i baba o bo, se qytetarët ja kanë dhënë mundësinë, e kanë votu mbi 51% dhe i ka mashtru dhe thjesht, i ka mashtru dhe thjesht rezultatin qytetarët e kanë zero. Jos Osmani ka rritë pozitën, normalisht, është bo presidente e Republikës Kosovës dhe letalun rolin si presidente. Sa i përket atësarimit të këtune dyve të njohë personalitetin e Zotit Kurti, që gjithmonë në kokën e vetë e ka diktaturën, e ke pa në fjallorin e vetë, unë si jëmë diktator, pikrisht a e është diktator, sepse veç a i vendosë atje në televizive të vendosje, të e një fatë personalitet së kom prit ma mirë, edhe kom di që herët avon ka marrë dherit e përplasja e këtune dy personaliteteve. Valentin, sumet, kërështet, profesumet, falendurisht e grasimet pasë, studimas të përgjatë, falendurisht. Shumë falendurit, une veç një përfond pëtum ju thonë që nuk do ndalëm në këtë qështjen e agencionit dhe iftoj gjithë qytetarët të cilët e kam besu levizjen vëtë vendosje me u këthy me vot dhe me besem të Lidhja Demokratike Kosovës, sepse ju garantoj që pale dëkën s'ka shtetë të mirë dhe rati për qytetarë. Ishte gransi, falimderit shumë. Patriota ki është i krejtë se përgjë emisionet për sonte, musimit kërës tjetë, përvesë mi falimderu, mi urru në atë mirë, milion takim prap njësër. Deri njësër në atë mirë.